Dersen vazhdim mimozar ladi, po ashtu me njese munge sa jote. Munge sa jote, eh jeta, nuk për besoj do të sa shpejt po shkon, sa hapën për syt, me kujtojt si tje, kur isha fare vogër. Vije me shikoje, se si flia në gjomë, me kapi i dorë në vocken, e ledha të e putësish. Me shikoje thellë në sytë e mirë, atë shikim e ndër mboj mend, nuk me largohet ton nga buka. Kur e mendoj, me duket se më yën thellë në shpirtin tim, e ljotit filloj të me pikuj. Me kujtojt se rrët, kur se rrisi e mërin tim, por tani nuk për të gjoj me, me kujtojt kur me mire në kratë tu, e me përqafoj e farë. Por tani nuk po me përqafon dërë. Me kujtojt ku na tregojnë për luftën e trimërin që ke pas, por tani edhe ato tregime janë mbetur në gjys. E askush nuk po na i tregojnë me. Edhe hena djeli janë sfiur, sepse nuk me kanë me shikimin tend. Edhe tu ka qilë fuqojnë në shpirt, për vërin një mungis të rend. Ku jemi me fën një fjallë, e jam atë.